Historitë e dashurive shqiptaro-ruse, të shkruara nga shkrimtari Ismail Kadare, do të vinë për publiku në filmin Gjirokastra, në regjinë e Yuri Arabov. Filmi shqiptaro-rus sjell historinë e një arkeologu shqiptar i cili dashurohet me një vajzë ruse dhe për herë të parë do të shfaq momente nga jeta e ish-diktatorit Enver Hoxha. Ndërthurur me romancë dhe dramë, filmi trajton temën e ashpërsisë që diktatura goditi familjet dhe çiftet e martesave shqiptaro-ruse. Diktatori Hoxha do t'interpretohet nga aktori Eritan Liçaj, i cili tregoi për News 24 momentin e parë kur ju caktua ky rol. E mora me shumë seriozitet dhe me shumë përgjegjësi. Është shokuese të thonë që për herë të parë në historinë e kinemas shqiptare interpretosh rolin e një figure historike edhe publike shumë të afërt për shqiptarët, për më tepër një figurë e një diktatori. Për aktorin, përshtatja e tij me figurën e diktatorit Enver Hoxha ka qenë një sfidë e madhe. Figurën e Enver Hoxhës, ajo po, ajo ka qenë një periudhë e gjatë. Unë kam bërë një punë paraprake shumë serioze, duke u përpjekur të njihja dhënën e tij publike, duke parë kronikat e kohës, duke lexuar historianë të ndryshëm që kanë shkruar për Enver Hoxhën, por duke folur edhe me njerëz që kanë pas të prekshëm atë që kanë jetuar me të. Ishte e rëndësishme për mua të njihja të dyja anët, anën politike por dhe anën njerëzore, për ta njohur sa më mirë si figurë në mënyrë që ta interpretosh sa më realisht, sa më. Familja Hoxha e vendosur në kryeqytet shfaq për publikun skenat nga jeta e diktatorit dhe gruas së tij Nexhmies, që vjen në interpretimin e aktores Linda Jarani. Ky nuk është një film për diktatorin, ky është një film për diktaturën. Janë skena të përditshmërisë që ka pasur, siç ka pasur çdo diktator në botë. Ne tregojmë një realitet në mënyrë artistike, që do ketë interpretime të ndryshme, do ketë reagime të ndryshme, por këtë jam i bindur sepse ndjeshmëritë ose më saktë perceptimi një vepre publike, një vepre artistike është shumë personal, në kuptimin që mund të paragjykohet